Gjithashtu ju lutem shumë mos u intimidoni nga asnjë forcë politike, qoftë kjo edhe Partia Socialiste. Është në nderin edhe dinjitetin e policisë që të jetë sa më neutrale në këtë proces. Dhe sigurisht politika të bën pisë edhe unë e di shumë mirë që për të arritur qëllimet e tyre politikanët sulmojnë institucionet her pasere kur ata shohin dhe mendojnë që mund t'i krijojë ca credo politike, por mos intimidoni nga këto, të jeni sa më profesionist edhe në reagime, duhet ka shumë kujdes drejtorën këtë në lidhje me reagimet, duhet të ketë një linjë të përqendruar të reagimit. Dhe duhet që të veprojmë pak më shumë në mënyrë proaktive, me gjithë instrumentat që ka policia në dorë për të gjurmuar dhe për të fiksuar prova dhe për të kapur në flagrancë njerëz që kryen krime elektorale. Kjo javë ju e dini shumë mirë që është java ku rritet shumë intensiteti për të kryer veprime që janë krime elektorale, sidomos në lidhje me shilblerjen e votës. E kam me shumë era këtë gjë dhe do doja dhe rezultate në këtë pikë. Policia ka një eksperiencë tashmë në këtë fushë, ka rrjetin e saj kudo në Shqipëri, mos kurseni askënd. Mos kurseni askënd në lidhje me këtë pikë. Kështu që duhet që në këtë javë të kemi një gatishmëri të plotë edhe një angazhim të plot, sepse duhet të ruajmë një standard që tashmë është krijuar. Është një nga gjërat më pozitive që kemi pasur në zgjedhjet e fundit që kemi bërë gjithmonë. Nga evidentuar kjo nga raportet e OSBE Odirit. Në ditën e zgjedhjeve, unë mendoj që e keni paka shumë krijuar eksperiencën dhe besoj se vetë dita e zgjedhjeve nuk do ketë në një situatë jashtëzakonshme përveç mënjanimit edhe të mundohemi që të neutralizojmë konflikte që zakonisht nuk janë me prapasken politike, por janë gjëra spontane që mund të acarojnë në momentin në një moment me militant caktuar apo nuk e di, pra nuk është se ka në dhënë për një strategji që duhet do ketë tentativa për të prishur rendin ditën e zgjedhjeve. Më e rëndësishmja është mas ditës zgjedhjeve, duke filluar që nga shoqërimi i kutive të votimit, ku kemi ne një rol pa diskutim, pra ku ka policia një rol pa diskutim, dhe pastaj i gjithë koha, gjithë periudha e procesit të numrimit. Do keni parasysh një gjë. Numrimi do bëhet me dy faza. Dhe kjo, të paktën, kjo është një lajm i mirë që KQZ-ja mori vendim që të numrohen një herë subjektet politike, gjë që bën të mundur që rezultati të dali paka shumë në kohën që ka dalë edhe zgjedhjet e fundit. Sepse në qoftë se do numroheshin bashk edhe votat për subjektin politik, edhe votat për nominale për çdo kandidat brenda subjektit, atëherë do e zvarriste shumë procesin edhe do na krijonte një problem që do rriste tensionin për shkak të zgjatjes së kohës të numrimit. Kështu që lajmi i mirë në këtë pikë është që rezultati, si thua, se kush i fiton zgjedhjet, pra rezultati i madh, pra sa përqindje ka marrë secila parti në zgjedhje, do dali paka shumë në të njëjtën kohë që ka dalë zgjedhjet e fundit, sepse do numërojnë një herë subjektet politike, pastaj mbasi të dalë rezultatit, bëhen proces verbalet dhe rezultati, atëherë do fillojë numrimi i votave për kandidatët.